edhe nga Banka Botërore dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar, si edhe nga Agjencitë Ndërkombëtare të Vlerësimit. Treguesit kryesor makroekonomik kanë shënuar përmirësime të ndjeshme. Borxhi publik në fund të vitit 2023 zbriti për herë të parë që nga viti 2011 në nivelin 60%, ndërkohë që pritet të vijojë trajektorën rëndëse edhe gjatë viteve në vijim. Balanca primare në fund të vitit 2023 u rikthye në pozitive, ndërsa u shënua një përmirësim mindjeshëm i bilancit llogarisë korrente, ndikuar kryesisht nga performanca shumë e mirë e sektorit turizmit dhe shërbimeve të lidhura me këtë sektor, si edhe investimet tuaja direkte që arritën në nivelin më të lartë vitin e kaluar, prej 1.5 miliard euro. Ka vijuar performanca e mirë e të ardhurave dhe në muajt e parë të vitit 2024, për gjatë cilit projektojmë të arrim një nivel mbi 28% të prodhimit brendshëm bruto sa i përket mbledhjes së të ardhurave. Gjithashtu, vitin e kaluar u shënua niveli më i ulët i detyrimeve të prapambetura, prej afro 1% në raport me shpenzimet, që nga momenti i nisjes së monitorimit në vitin 2016, edhe kjo në kuadër të reformave ndërmarra në zbatim të strategjisë së menaxhimit financave publike. Në dekadën e fundit, gjatë zbatimit të dy strategjive të mëparshme, ka patur progres konsiderueshëm sa i përket reformave dhe masave të ndërmarra. Lidhur me kuadrin fiskal, janë rritur kapacitetet për programimin makroekonomik, si edhe parashikimet makrofiskale në bashkëpunim edhe me FMN-n dhe Bashkimin Evropian. Progres ka patur edhe lidhur me planifikimin strategjik të integruar dhe procesin e planifikimit buxhetor afatmesëm. Është rishikuar kuadri ligjor për menaxhimin e investimeve publike dhe prioritizuar përmes një liste unike projektet me rëndësi kombëtare. Janë bërë arritje të rëndësishme sa i përket forcimit menaxhimit financiar në qeverisjen vendore, kryesisht përmes ndryshimeve në kuadrin ligjor e rregullator. Kuadri ligjor i menaxhimit të borxhit është ndryshuar për të reflektuar përmirësime mbi përgatitjen e strategjisë së menaxhimit të borxhit. Për sa i përket kontrollit të brendshëm, janë bërë përmirësime dhe ndryshime në ligjin për menaxhimin financiar dhe kontrollin dhe ligjin për auditimin e brendshëm, shoqëruar edhe me aktet përkatëse nënligjore. Strategjia e re që prezantojmë sot për menaxhimin e financave publike synon ndër të tjera përmirësimin e mtejshëm politikave fiskale dhe makroekonomike, avancimin në planifikimin e integruar strategjik dhe buxhetor, si edhe rritjen e monitorimit dhe raportimit, rritjen e mobilizimit të ardhurave dhe përmirësimin e mtejshëm të sistemeve për menaxhimin tatimor e doganor, forcimin e menaxhimit të zbatimit të buxhetit dhe implementimin e mtejshëm të standardeve ndërkombëtare të kontabilitetit, avancimin e përputhshmërisë së sistemeve për kontrollin e brendshëm financiar publik në përputhje me praktikat e BE-s, si dhe një nga rrisitë e kësaj strategjie ka të bëjë me integrimin e elementëve të ekonomisë së gjelbër, duke synuar procedura dhe praktika që nxisin shpenzimet drejt aktiviteteve të gjelbra. Strategjia për menaxhimin e financave publike është publikuar për konsultim në fillim të muajit kaluar dhe pritet miratohet brenda 6 mujorit të parë të këtij viti për të nisur më tej me fazën e implementimit të saj. Shumë faleminderit. Sa dor fjala për ju. Thank you, Ervin, and I'm really glad we're here together. We managed to convene this meeting. I remember we discussed it on a more social occasion, and I'm...